Rreth 1600 punonjës të OSHE-s janë shpërndarë në të gjithë vendin për të garantuar furnizim të pandërprerë me energji elektrike gjatë festave të fundvitit në një periudhë ku konsumi shënon nivele rekord. Gjithë punonjës kanë edhe bazët materiale të vënë në dispozicion për çdo defekt apo avari të mundshme. Po ashtu call centeri është i hapur dhe do jetë i hapur edhe me datë 31 dhjetor, 24 orë për të marrë çdo ankesë apo shqetësim të qytetarëve. Administratori i OSHE-s Enea Karakaçi bëri të ditur se është zbatuar një plan i posaçëm masash që synon menaxhimin e flukseve të larta të energjisë dhe reagimin e menjëhershëm ndaj çdo problematike në rrjet. Konsumi kemi konstatuar që ka patur një rritje të jashtëzakonshme, vetëm ditën e djeshme kemi kaluar rreth 29.2 milion kilowat-orë. Karakaçi bëri të ditur gjithashtu se kjo performancë do të mundësojë edhe rritjen e pagës për elektricistët. Indeksim 6.1% të pagave për gjithë punonjësit e OSHE-s, rritje pagë specifike për elektricistët e terrenit dhe për inxhinierët elektrik, të cilat sigurisht do fillojnë të implementohen që nga janari. Nga ana tjetër, administratori operatori të sistemit të shpërndarjes Blendian Dalipi njoftoi se gjatë vitit 2025 energjia e hedhur në rrjet është rritur. Për vitin 2025 ne konstatojmë një rritje të energjisë së hedhur në rrjet, jo më pak se 7%. Sipas OSHE-s, koordinimi me strukturave, shtimi i ekipeve në terren dhe monitorimi i vazhdueshëm i ngarkesave pritet të garantojë furnizim të sigurt me energji elektrike për të gjithë konsumatorët edhe në ditët më të ftohta të dimrit dhe gjatë pikut të festave.